Më provo, të betoj më provo. Mi që këta pe i gjumit. Më provo, bro. Pse më provo. Unë se marë, unë them që për ty se marë, se kam respekt. Po e thirë në kënë tjetër. Asë thirë nuk thirë. E në një pas. O, ku. Më qiko në si, bre. E më një pas. Po nëse është kështë si të mua. Qa fitoj unë? Ti fitoj një shok. O, shok të komë, më Në po tale, mërë. E mërë ti këta. Për mu, s'ka asë një problem. Unë flejë dhe jashtë. Qëta që janë gjëmë. Po pra ndepë se më testore. Se do e kesh përgjithin ti, po e unë, bërë. E kuto? Se do për kesh ty direkt. A ty s'ta një njështë për atë punë. Dhe vojnë bastë. Provo shëshirë ti. Hajde. Provo shëshirë. Ore, provo. Provo e. Pa bastë. Provo e. Pa bastë. Hajde, qo. Qo më qekos? Qo, ja dhe unë për i largë në ti. Qo. Merë, qekos. Qo. Po të ashtë nuk e marë, ore. Po të ashtë për mua provo se nuk e marë, dhe. Se mu, e, dhe. Pasha zotin, ta vëjmë një bastë. Ta lëshoj e këta, thonë nuk e marë. E lëshova, nuk e marë. Për t'i kishme, bra, po ta këtë kjo në marë, po ta kështë një në se marë. Pasha zotin, e lëshova, nuk e marë. Se mandëm i bërra të patrejtë si ti? Jo. Barë zame në nësisë. E, adin që a këshim bërë lojës me bërë me pas marë këtë. Mosë, zotës. Po të bje përgjësia ty, bra. Qonë. Qonë. Vetë këshu një në që këshu. E, që? Jo, që? E, që? Hajmë. Unë të sotë. Unë të sotë. Unë të sotë. Pse, e bona mutë. Ua. E dhe, va? E ishte bërë skandal. E kështë bërë kur bankë të pas të. Po të bërë kur, atë. Adin ku kësha flejtë. E di. Mi frigoriferat se litës. Që e kësho, lartë ati. Pare të salak shko njeri u bërë. Jo si njeri për të lojë. Ilniso. Me ilnisën dhe kishe, bro, jo gazë. Me ilnisën dhe kishe. Pra dhe një më të vinë të këtu. I keni, që bëri? Kontrol ka komandante, do është të pejitë. Kur gazë? Ja, zi shpërë. I kam pasi rësë si shpërë. Me të shpërë. Kuj ku gazë? O zë t'i kështë të kërë të di. A të debatu më neko një? I gje, i të shërë. Jo, a ne i ashtë nuk është. Sa mirë këta këtë kanë fletë. O bardi ti, o nuk e ti. Në ashtë apo së është mesi. Që nuk është atë ku jashtë? Që është mesi. Së lëgaritë. Ashtë në gjumë. Ja? Ashtë në gjumë, ha? Do fleshtë tu, bro. O do fleshtë tu. Unë? Të fleshtë unë, bro. Ore, unë shtrejmë aty. Nuk lejo. Hadë, që do bërë? Nuk lejo. A din që mundet me pasë? Ha. Denim për ekipën e ju 24 orë bicikleta. Pa. Ajo dy shtem. Edhe me veç 11 vetë. Po varet, varet se që dënimi majnë, dea, dea. Varet se... Po moj me i dënim 5 orë me kom, me i kom këshu. Po me na i dënim nominimi, Allah i balere di 5 orë. Po pra, ta mam. Ose po nominosh. Po amunet. Po pësi jo. Po, sigurisht. Ku i djetë, bro? Që të bëm? Ekipi që unë betë, të gjithë nominim. Edhe mundet. Ku i djetë, bro? Anything can happen. Po dhe. In Big Brother Albania. Yes. Who knows? O, po t'na këshin lo neve në balkon së unë të spektakl. Spektakl i gjallë, se i thashë Romeos, ju e kapët shumë ma herët se në. Po pra. Në krejt. Nuk e kuptohë në fillim e ndoha se nuk ka së do lejoj të kalonin. Pasun dhe se kuptohë. E kuptohë. Edhe në thashë kërë nëzën që atë prunë, du të mene kejt aty, a bëdhe një përqëta me të në living. E ndoha se nuk duhet të këshu, nuk duhet të... As të kaloni. Kur që merë zarfin aty, duhet të jetë shumë i qartë. Shumë, shumë i qartë. Po kur e merë zarfin aty, a spjegujnë ata ekstra. E di shërpim. Apo veç e organizorë. Se se di asë në se ka pr puna është kur merr zarfin edhe nëse lexon ti të bën direkt disa pyetje. E kupton, duhet vajtur më një herë në dhomën e rrëfimit që ti të qartësohesh. Po. Para se të filloj loja. Më mirë në pyetje. Ne do. Ne donim një orë vendosnim rregullat e lojës. Ta se nuk e dini vërtet. Një orë valla. Apo të bën me kull? Shia po. Pak po. Që kjo strawberry... Pak po. A din cila pëm pëlqen? Mm. Ajo watermelon. E mirë.